Zonja dhe zotërim ishte takohme në ekranin e servisit publik. Me vizitën e sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, Jens Stoltenberg, tani më është qartë dhe nuk ka asnjë dyshim se Këshilli Veri Atlantik është i gatshëm të pranoj vendin e strukturat e saj dhe nga ana tjetër është po ashtu e qartë se vendi po punon në përmbushjen e kriterave apo reformave të nevojshme për të antarësuar në NATO. Për intensitetin e reformave në armatën e vendit do të bashkëbisedojmë me zëvendësministrin e armatës së Maqedonisë së Veriut, Biki Maksuti. Zotëri Maksuti, faleminderit që pranuat ftesë në TVM2. Unë edhe njëherë ju falenderoj që si servis publik gjeni gjithmonë kohën dhe gatishmërinë së bashku me interesin që t'i shpalosin disa nga çështjet e rëndësishme që kanë të bëjnë me Ministrinë e Mbrojtjes dhe siç me armatën e Maqedonisë së Veriut. Në këtë rrugtim shumë të pritur për të gjithë qytetarët e vendit, pra në antarësimin e plotfuqishëm në Aleancën Veriatlantike. Zotëri Maksuti, sa është e gatshme armata e Maqedonisë së Veriut deri tani për të antarësuar në NATO? Është fakt që neve deri tani kemi të kaluar 18 cikle të asaj që thuhet Membership Action Plan, apo të planit të veprimit për antarësim. Të gjitha këta 18 cikle kanë qenë të sukseshme dhe më tani të vlerësuara nga strukturat e NATO-s, por fakti që akoma deri para një vit e gjysmë mund të themi që kemi qenë vetëm antar Partneritetit për paqë, apo kandidat, apo një nga kandidatët më serios për antarësim në NATO, neve prej vitit të kaluar kur morëm ftesën, apo edhe prej muajit shkurt të këtij viti kur veç sa u ratifikua, u nënshkrua faktikisht protokolli për antarësim në NATO në Bruxelles, kemi filluar rrugtimin e pakthyeshëm të vendit ton, të Ministrisë së Mbrojtjes, të Armatës, drejt antarësimit të plotfuqishëm në NATO. Pra në këtë drejtim mund t'ju siguroj që Ministria e Mbrojtjes, Armata, po edhe Qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut i kryen, ndërmerr dhe vazhdon me të gjitha masat, me të gjitha prioritetet, me të gjitha detyrat të përcaktuara së bashku me institucionet e NATO. Kemi ulësin e siguruar, por deri ku është armata e Maqedonisë së Veriut në përmbushjen e reformave apo kriterave për antarësimin e plot në NATO? Unë do të ceki edhe një herë, nuk e di për të satën herë në mediume publike, që ne veç sa vitin e kaluar, kemi bërë një hap gjigant në drejtim të procesit të reformave, pra kemi arritur që të përfundojmë një dokument strategjik rëndësishëm, pra si që është Strategic Defense Review, apo rishiqimi strategjik i mbrojtjes, dokumenti cili zbashku me ekspert amerikan dhe britanes, në ka dhenë një udhërëfyës të mirë për atës e qëfar do duhet neve të përgatitemi në drejtim të modernizimit, në drejtim të reformimit të strukturës sonë të forcave të armatosura, që të jemi kompatibil me forcat e NATO-s. Një proces i tillë ka filluar shumë më herët. Unë mund të ndaj me juve se qysh në kohën kur kam shërbyer vetë në uniform, kemi qenë në njësitet e para të cilët kemi kaluar një koncept ose si që thirret në NATO, apo konceptin e vlerësimit të kapaciteteve brënda për brënda strukturës Veri Atlantike. Pra, një njësi e caktuar i kalon të gjitha fazat nacionale dhe të vlerësimit nga NATO që të ketë statusin e një force të dëgatshme për të futur në bazerin e forceve të NATO-s. Rritja e 2%-shit të buxhetit armatës është një ndër kushtet kryesore që Alianca Politike Ushtaraku i kërkon nga vendi, deri ku jemi në këtë drejtim, zotëri ministër? Unë mund t'ju them që vërtet për vitin 2019 neve kemi një rritje të dukshme të buxhetit të mbrojtjes. Në konsult me Ministrinë e Financës dhe në konsultime me gjithë qeverinë dhe parametrat edhe me endin statistikor, në nivelin e asaj që është projektuar si rritje e bruto prodhimit vendor, pra neve parashojmë që brenda vitit 2024 të arrim në 2% që është një kriter apo një kërkesë e NATO-s për si buxhet
brenda për brenda Ministrisë së Mbrojtjes. Ndërsa nga viti tjetër shkoni gradualisht ka 0.2%. Ne shkojmë çdo vit nga 0.2%, edhe këtë vit kemi filluar, pra në dallim nga viti i kaluar kemi filluar me një përqindje 0.2%, me një rritje pra, 0.2% në buxhetin ton, dhe vetë sa vlera e këtyre mjeteve 0.2% në buxhetin aktual të vitit 2019 i kalon shifrat prej më shumë se 30 milion eurosh. Ministër Sami jetë gjithsej do të investojnë armatën e Maqedonisë së Veriut dhe përse është më rëndësi të investojmë në mbrojtje? Nëse marim statistikisht të shohim gjitha vendet përreth apo antarët më të reja të NATO-s, ne do të shohim që vetë procesi i antarësimit të NATO-s ka sjell në dyfishimin apo trefishimin e investimeve të huaja direkte në vend. Pra rast më konkret është Shqipëria, rast akoma më interesant dhe më i suksesshëm është Bulgaria, Kroacia dhe gjitha vendet e antare të NATO-s që janë antarësuar së fundmi. Pra edhe vetë parametrat që janë më vetë se publike, edhe nga Ministria e Ekonomisë, edhe nga vetë qeveria, që neve për vitin e kaluar kemi një rritje të madhe të investimeve të huaja në 618 milion euro, janë parametra apo tregojnë që vendi po ecë në rrug të drejt përsa i takon kësaj qështje. Pra, kjo nuk arrijet vetëm me përbushje të parametrave ekonomik, sepse parametrat ekonomik janë të ndërlidhur ngusht me qështjen e sigurisë. Pra, siguria ndoshta është ajo që ju paraprin të gjitha këtyre indekseve të rritjes së ekonomisë së një vendi. Pra në këtë drejtim, unë dua të siguroj që të gjithë qytetarët që çdo investim, çdo qindark, çdo denar i qytetarëve të Republikës së Maqedonisë së Veriut që shkon në Ministrinë e Mbrojtjes, thjesht në armat, nuk është për kot, është investim kapital, është investim i cili do e mos se do e shumë fishon vetën e vete në kthim të benefiteve për të gjithë qytetarët. Nëse ne dim të asaj se sa mjetë neve jemi të gatshëm të investojmë në Ministrinë e Mbrojtjes, dhe sish në armat vizavi procesit të antarësimit të plotfuqishëm në NATO, ne vetësa para një jave në qeveri kemi kaluar edhe atë që thirët Long Term Development Plan, apo planin e veprimit afat gjatë ose në afat për prej 10 vitesh, pra për vitit 2019-2028, plan i cili përmbën brenda saj edhe pjesën e modernizimit të forcave të armatosura. Dhe kjo pjesë e modernizimit të forcave të armatosura kap vlerën e 699 milion eurosh. Deri ku jemi me reformat në shërbimet inteligjencës dhe sushtarake? Keni ndërmarrë diçka konkrete në këtë drejtim? Sigurisht se i gjithë sistemi i asaj që thirret siguri dhe inteligjencë ka pasur ndryshime rëndësore pas gjitha atyre përpjekjeve që kemi bërë pas raportit të Pribës, pas përfundimit të krizës politike kështu me radhë, dhe vizavi të gjitha përpjekjeve tona për antarësim në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Pra, nëse keni parë në gjitha raportet, ndoshta një nga institucionet më mirë të vlerësuara apo më pak të vlerësuara negativisht në këtë kontest ka qenë pikërisht shërbimi inteligjencës në Republikën e Maqedonisë së Veriut. U mund t'ju garantoj që edhe në këtë drejtim neve kemi bërë avancime edhe si qeveri, po edhe si faktor shqiptar. Për hetë parë në këtë digaster, gjithësisht në këtë departament, kemi edhe pozicionin e zëvendës drejtorit të shërbimit të inteligjencës brenda për brenda Ministrisë së Mbrojtjes dhe të Armatës, dhe sigurisht e gjithë ky rrugtim drejt NATO-s ngërthen ndoshta edhe atë që mund të themi bërtham më të rëndësishme të reformave edhe brenda për brenda këti institucione, sepse kemi pasur takime edhe me NATO-n, kështë shprehur shpesher ga dishmërin edhe të nëndimojnë, por në disa raste edhe disa shqesime për atë se në qofë se nuk ndërberen hapa të rëndësishëm të guximshëm në këtë drejtim, mund të kemi edhe pasoja të ndryshme. Çfarë mekanizma të reja keni përpiluar për mbykëqyrjen e shërbimeve të inteligjencës dhe sigurisë dhe verifikimin e procedurave të brendshme për dërgimin e forcave të armatosura jashtë vendit? Unë e ceka edhe më parë, neve jemi në përpilim të ligjit të ri për shërbim në armatë dhe ligjit të ri për mbrojtje. Dhe të shohim që momentet më të mira të voliqme që të na japin mundësi që këto dy ligje ti shpalosim edhe
edhe me qytetarët të shohim se ku jemi, në çfarë drejtim mund të ecim gjërat më mirë vetëm e vetëm që ti arrim ata objektiva që janë ose që jepen si detyra nga NATO. Sigurisht që përmenda edhe më herët që departamenti, gjithsesi sektori i inteligjencës brenda për brenda forcave të armatosur të Ministrisë së Përgjithshme është element kyç për bërës, po akoma edhe më tepër do t'i rritet pesha, vlera, edhe të zgjerohen detyrat dhe obligimet me antarësimin e plotfuqishëm në NATO. Sepse atëherë do duhet neve të gjithë informatat, të gjitha detyrat, obligimet t'i ndajmë apo t'i shpërndajmë edhe me NATO dhe me të gjitha vendet anëtare të saj dhe bashkëpunimi në këtë drejtim, në këtë fushë duhet të jetë më i qëndrueshëm, më i hapur, më i gjerë dhe më veprues në drejtim të përballjes me të gjitha sfidat e radhës. Në këtë drejtim neve në çdo mision që dërgojmë jashtë, brenda për brenda kemi edhe pozicione të cilat NATO-ja na jep ose na ofron që t'i përmbushim edhe me oficer, gjithsesi me pjestar të ndryshëm të armatës dhe të Ministrisë së Mbrojtjes në drejtim të inteligjencës dhe të shërbimeve të sigurisë. Ekzekutivi i disa vendeve të Ballkanit kur antërsuan në NATO, siç për shembull Slovenia, Kroacia dhe Bullgaria, nëse nuk gaboj, detyruan generalet dhe pjestarët e tjerë të ushtrisë pak në moshë të pensionohen. A mund të ndodhë një gjë të tillë edhe te ne, zotëri ministër? Është proces, unë do të kështë quajtur sfidues. Për gjithë ne, po sidomos ndoshta sfidë më e madhe për politikën. Ministër apo zëvendës ministri i mbrojtjes mund të jetë çdo qytetar që do t'i plotëson të gjitha kushtet paraprake me ligj. Mirë po, general, neve është fakt që mbrënda NATO-s, mbrënda një viti, mbrënda dy vitesh, nuk mund të bëjmë. Duhet të kalon një periudhë e caktuar që ai të arrim këtë nivel të pozicionit. Është fakt që kemi shumë sfida në këtë drejtim, është fakt që akoma nuk kemi arritur ndoshta pjesa më pak e reformuar, do kisha quajtur brenda për brenda ministrisë dhe armatës, është pikërisht kjo pjesë e generalve, po zbashku me ministrin Shqeqerinska, zbashku me qeverinë, mundohemi që të punojmë në drejtim që të arrim deri tek rezultatet më të mira që politika, siç ka qenë në të kaluar, ndoshta urzeza në drejtim të asaj që ka marrë vendime brenda NATO-s që dikën ta bën general, që mos të ndikojmë neve në këtë drejtim. Po, t'ja lëm procesin rezultateve, t'ja lëm procesin të arriturave dhe t'ja lëm procesin meritokracisë në drejtim të asaj se kush është më meritori të zënë një pozicion të caktuar, po gjithsesi duke patur parasysh ata që neve e quajmë objektiva strategjike të vetë institucionit apo edhe të vendit tonë, pra antarësimin e plotfuqishëm në NATO. Pra nuk do të duhet të lejojmë të ketë vend për general i cili nuk e ka si objektiv strategjik më të mirën e vetë të mundshme për forcat armatosura, për vendin në drejtim të asaj që neve e quajmë NATO. Zotri Minister, NATO nuk pranon armatat e Ballkanit Perëndimor me persona të cilat ata kanë informacione se kanë punuar ndër vite kundër antarësimit në NATO. Unë përmenda që neve kemi filluar me një proces të reformimit edhe brenda për brenda ministrisë dhe strukturave, gjithsesi forcave të armatosur. Kemi një formacion të ri të strukturës që njëkohësisht është proces paralel edhe me dy aktivitete tjera, që thirret formacion personal, apo formacion që gjithësisht kush do duhet cilën pozit të zënë në bastë të kritereve, po pa emra, dhe në drejtim se qëfar paisisht do duhet për pozicionet e caktuara. Pra, këta janë procese paralele që u theqen zbashku me një formacion të ri apo me një reformatim të ri të forcave të armatosura. Neve në këtë drejtim vërtet punojmë, do të dërgojmë pjestar të forcave të armatosura në për komandat e ndryshme të NATO-s
dhe në përmisionet paqërujit se të tjera përveç atyre që jemi prezent deri më tani, vetëm e vetëm që të arrim një shkallë të profesionalitetit më të lartë të të gjithë atyre që duhet të marrin vendime në të ardhmen në armatë dhe brenda për brenda Ministrisë së Mbrojtjes. Pra në këtë drejtim neve sinqerisht mund t'ju vërtetoj edhe me numra, edhe me emra që neve kemi ndërmarr hapa të tillë. Mirë po, ju thash edhe njëherë që për ndryshime vërtet të mëdha brenda për brenda NATO-s nuk mund të ndodhin në Ministrinë e Mbrojtjes, se thash që ministri dhe zëvendësministri mund të jetë kushdo qoftë, mirë po shef shtatëmbëdhërie nuk mund të vinë kushdo qoftë. Do të duhet një pjesë e kohës të kalon. General nuk mund të vinë kushdo qoftë, sepse do duhet një pjesë të karrierës bukur të mirë ta kishte kaluar nëpër njësitet, nëpër shërbime, nëpër pozicione të ndryshme hierarhike, derisa të arrinë në pozitën që duhet ta ketë brenda për brenda armatës apo edhe Ministrisë së Mbrojtjes. Zëri Maksuti e përmendet edhe në fillim dhe jeni të vetëdijshëm se edhe furnizimi me uniforma të reja është po ashtu një çështje e dhimbshme për armatën tonë. Me sa uniforma të reja deri tani keni pajisur ushtrinë? Mund të them që nga viti 2012 e këndej kemi pasur goxhat e lashe në këtë drejtim. Pse edhe fakti që e përmend vitin 2012 është vërtet interesant, sepse për herë të parë neve atë vit kemi arritur që së bashku me ministrin Besimi që të kemi një uniform të unifikuar për të gjitha njësitet e armatës. Dhe nga i periudh, e deri më vitin e kaluar, neve vërtet kemi pasur të lashin e drejtim të furnizimit të përditshëm, apo të çdo viti për çdo pjesëtar të armatës, për shkak të edhe të procedurave paraprake, por edhe për shkak të gjithasaj që dim që ndodhi që nga viti 2015 e këndim, me krizën politike, me hezitimin për nënshkrim të kontratave, për një gjithë të tjilë e kështu me ratë. Tani neve, nga viti i kaluar, gjithësisht nga fillimi i këti viti, kemi një kontrat në forcë, e cila na ka përmbush nevojat momentale që kemi. Punojmë maksimalisht që në të ardhmen mos të kemi të lashe të formës së tillë, sepse është vërtet absurde një vend i cili do të antarësohet në NATO të ketë si përditshmëri, dhimbje, problemin e uniformave dhe të çizmeve. Besoj që këto janë çështje shumë teknike dhe shumë pak do duhet vëmendje të gjithë ne të përkushtojmë kësaj çështje, për shkak se do duhet të gjitha shërbimet ta kryejnë detyrën e vet vizavi punës që kanë, vizavi obligimeve që kanë, dhe të gjithë pjesëtarët e armatës të mos kenë problemin kryesor veshmbathit. A mund të na tregoni në përqindje se sa uniforma të reja kemi tani në armatën e Maqedonisë së Veriut? Çfarë për momentin ka uniforma të reja për çdo pjesëtar. Nën kupton që mbi 7000 uniforma për çdo pjesëtar ka dhe në proces është edhe furnizimi publik edhe për dy palë uniforma të reja për gjithë pjesëtarët e armatës. Deri ku jemi me modernizimin e armatës? Çfarë pajisje duhet të ketë armata jonë që vendi të jetë krah me vendet anëtare të NATO-s? Unë e përmenda që vitin e kaluar neve kemi sjell atë që thirrët rishiqim strategjik që na jep një udhërfyje të asaj se çfarë duhet të bëjmë dhe çfarë kemi prioritet në të ardhmen që të vendi jonë të jetë anëtar kompatibil apo interoperabil me forcat e NATO-s. Neve kemi një plan, unë e përmenda, të modernizimit, i cili nëse shqyqojmë në antë mjetëve është vërtet mund të themi jo vetëm që ambicios, për është edhe real dhe i patjetërësueshëm, i duhur në këtë drejtim, sepse është plan 10 vjeçar për forcat armatosura dhe do të fillohet me atë që është prioriteti par në këtë drejtim. Dhe prioriteti par për ta pajisur atë që jemi marrë vesh me NATO-n, që kemi deklaruar në NATO-n, pra është një Infantry Light Battle Group, apo një forcë e strukturuar e letë, mund të quajmë, që nënkupton që të pajiset me autoblinda të blinduar, por që kanë kategorinë e letë që kapin, dhe neve me këtë çështje do të fillojmë që nga ky vit, të dashë zotit, kemi fat në gjithë
procedura dhe të kemi kontratën e parë ndoshta edhe brenda vitit 2019 për sa i takon asaj. Ndërsa prioriteti tjetër është me mjete artilerike, me mjete gjithsesi me armatim personal, me armatim për për mbrojtje personale, me pajisje kundra helmeve kështu me radhë dhe të vazhdojmë deri në atë që mund ta quajmë që e kemi si pikë më të dhimbshme dhe më të kushtueshme gjithsesi ndryshimin e gjithë asaj që thirret platformë e lingjes në aspekt të armatimit me platformë të të perëndimit gjithsesi kompatibile me vendet anëtare të NATO-s. Si duhet Maqedonia e Veriut të kontribuojë në NATO dhe çfarë obligime financiare do të ketë vendi? Është fakt që neve edhe deri më tani, edhe pa mos qenë anëtare e plotfuqishme NATO-s, neve kemi kontribuar me misionet tona paqëruese, neve do të vazhdojmë të kontribuojmë. Unë e përmenda më herë që do të dërgojmë në Estoni dy oficer tonë të shërbejnë në një në atë që thirret Enhanced Force apo forcë paraprake ose para paraprilëse e NATO-s në në vendet baltike. Kemi marrë një pozicion të dërgimit të një oficeri edhe në KFOR në Kosovë dhe neve në këtë drejtim do të vazhdojmë atje ku ka nevojë më së shumti. Pra, pavarësisht kritereve bilaterale që kemi me SHBA-t dhe me vendet tjera për pjesëmarrje në forcat e paqëruese, neve do të jemi në dakordim me NATO-n se ku është nevoja më e madhe dhe konform asaj që neve kemi si kapacitete të dërgojmë atje. Pra e kam pyetën sa para duhet të deponojmë ne në arkan e përbashkët të NATO-s? Është një shumë që nuk i kalon vlerat e asaj që mund t'i themi një presi 5% e buxhetit të Ministrisë së Mbrojtjes. Mirë po nga ana tjetër në gjithë se e bëjmë krahasimin me atë se çfarë neve kemi përfitojmë apo çfarë kemi si përfitim të përditshëm, unë mund t'ju përmend vetëm se para dy ditësh neve kemi bërë një hapje të një nga trajnimeve fushore në Krivullak me 2700 ushtarë dhe mund t'ju tregoj që vlera e këtij trajnimi që financohet nga NATO-ja dhe nga SHBA, si nga vende të tjera anëtare është gati sa 10 fishi i asaj shume neve që do të paguim për një vjet. Vetëm për një trajnim fushor. A prisni pengesë ose zvarritje në procesin e ratifikimit të protokollit nga vendet anëtare të NATO-s, a mund të na bllokojë dikush e kam pyetjen? Realisht nuk presim. Jemi dëshmitar të asaj që çdo ditë ky proces merr një hoft të rëndësishëm, në veç se pam se gjë Bundestagu Gjerman bëri ratifikimin e protokollit të NATO-s, dhe vazhdojmë furishëm në këtë drejtim. Do kisha thënë që shpresat janë që ky proces të përfundon deri në muajin dhjetor kur do të jetë edhe samiti i NATO-s në Londër, mirë po presim që të shohim deri në fund sepse çdo vend ka karakteristikat e veta, në disa vende pritet apo janë në procese zgjedhjet paraprake dhe gjithsesi ato marrin një kohë në konsolidim politik brenda këtyre vendeve. Zotëri Maksuti, deri sa përqind ka arritur përfaqësimi i shqiptarëve në armatë? Deri në këto momente, do thotë përfaqësimi i shqiptarëve në armatë është dhe në Ministrinë e Mbrojtjes është 19.9%. Pyetje shumë më vend, sepse gjithmonë mund të themi që ka vend edhe për më shumë për të bërë. Mirë, po gjithmonë nuk duhet të harrojmë edhe faktin që ku kemi qenë dhe ku jemi. A duhet të kënaqemi me këtë përqindje? Sigurisht që jo. Mirë po, fokusi i im dhe i kushdo qoftë tjetër pas meje në këtë pozicion, apo edhe në pozicionin e ministrit, duhet të jetë në drejtim që jo vetëm të jemi të fokusuar në numrat, por të jemi të fokusuar edhe në kualitetet, gjithsesi në cilësi, apo edhe në përfshirjen në horizontale dhe në vertikale në armatë dhe në forcët e armatos apo dhe në Ministrinë e Mbrojtjes. Sa shqiptar kemi ose mendoni se duhet të punson ose sistematizon në General Shtabi RMS? Për moment jemi në përpunim të asaj që thrasim strukture re, ku General Shtabi do të ketë një ndryshim të numrave, të pozicioneve. A kemi një person adekuat shqiptar për këtë pozicion?
Sigurisht që kemi edhe persona të aftër, sigurisht që kemi edhe tani për tani kemi persona brenda për brenda gjeneral shtabit. Mirë po, për të arritur deri te ky pozicion, neve do duhet disa nga ato të kishin kaluar, disa nga sfidat që thirret udhëheqje në karrierë. Neve vërtet kemi punuar në këtë drejtim. Tani nuk mund të zëm shkas se nuk kemi pjestar të cilët mund t'i plotësojnë këto kritere ose kushte që t'i jenë brënda për brënda kësaj strukturë më të lartë ushtarake. Me qëfar intensitet po implementohet ligji për përdorimin e gjuhëve në arma? Ligji për përdorimin e gjuhëve e keni pa ndoshta edhe në hyrje të ndërtesës që gjithë mbrishkrimet janë edhe në gjuhën shqipe. Për hir të faktit, neve në web faqen e Ministrisë së Mbrojtjes nuk ka pësuar ndryshime që nga viti 2012, dhe si e till ka qenë në tre gjuhë që atëherë. Dhe gjithë lajmet, të gjitha aktivitetet, të gjitha dokumentet brenda për brenda kësaj web faqe janë edhe në gjuhën shqipe. Ligji ka mundësuar që të ketë një periudhë tranzitore 6 muaj deri në një vit për të shumicën e strukturave më specifike që janë. Në këtë drejtim është edhe Ministria e Mbrojtjes. Ndërsa përsa i takon çështjes së përdorimit të këtij ligji brenda për brenda armatës, e kemi cekur edhe në intervistën e kaluar që kemi pasur me juve që presim një lajm nga Komisioni i Venedikut të shohim se si do të ketë epilog tre nga çështjet të cilat i kemi dërguar atje si specifike. Do të kemi ose jo uniforma dygjysore? Nuk dua të shpekuloj në këtë drejtim. Thash do t'ja lëm që të presim se si do të jetë vendimi i Komisionit të Venedikut dhe do neve të gjithë do duhet të respektojmë ato që do të jetë si vendim. Mirë po, të gjithë neve do duhet të jemi koshien që në të ardhmen do duhet të mendojmë edhe në këtë formë që të plotësojmë ato që thirret, sepse duhet të shohim se çfarë është ajo që i bën ushtarët tonë, ajo që i bën pjestarët tonë, më të gëzuar, më të motivuar që të kryejnë punën e tyre. Pra nëse është çfarë do qoftë çështje që cila mund të ndikon në motivimin e atyre, neve si politik, neve si leadership, duhet të ndërmarim hapa në këtë drejtim që të arrim, edhe të kemi një mirëbesim të plot ndërmjet të gjitha komuniteteve brenda për brenda vendit. Zotri Maksuti, unë e kaq pyetje pata, nëse keni diçka për të shtuar edhe që nuk ju kam pitur, urdhroni. Faleminderit edhe njëherë për interesin. Unë deshta vetëm të shfrytëzoj si moment, sepse do kemi veca një konkurs aktiv për ushtar profesional, do të kemi edhe konkurse për Akademinë Ushtarake dhe nëpërmjet jush do të kisha apeluar të gjitha të rritë dhe të rejat që të gjenë interesimin, të gjenë atë motivimin që të paraqiten në këto konkurse dhe të bëjmë një përzgjedhje më të mirë të mundshme. Faleminderit që ishit pjesë e intervistës javore në TVM2. Ju faleminderit edhe juve për interesin. Të nderuar teleshikues, ne këtu e përmbyllim intervistën javore në TVM2. Bashmiru pafshim javën e ardhshme.